Jo, përshëndet i shqipe dhe mirë se erdhët tani video e për gaming. Mirë se erdhët shqipe tani loj që është për telefon, që quhet Hyper Pop. Këta loj na shqipe për telefon, shumë pëlqejnë se janë të loja adiktive, shumë këtë ko me zgjellja, dhe ndë me thonë që ki me zgjell, ose këtë opcion, ose këtë opcion. E kam shqipe fjallën për këtë lojnë që janë shumë e lezeqme Hyper Pop quhet. Sa kumë vëjtë me kuptu, kjo ishtë një loj që ishtë një femër që po inke me një punë, edhe pastaj dhe me thonë kena me këshu qysh kena mu bo na shef, edhe kena me izgjedh dhe me thonë opcione që kanë me na udhon loj. Shtu që ma shumë nuk di shipe, kena me po bashk se qfar loj. Janë është pianisi që me juve bashk. Jena to e po loading screen. Se me njerë janë iske loj. Se loja të telefonit shipe nuk kanë kur një farë. Okej. Oh no, I'm late for work. Jam shumë vonë për në punë po thotë. Okej, jam të hinë punë. Aha, okej, jena to e po shipe që jena të shku në punë. Okej, kje femra po shku në punë. You are 2 minutes late on your first day. Je vënu po thot 2 minuta në ditën e parë në punë. Para me në shipe në ditën e parë, janë i s'punë se po thot je vënu 2 minuta. Vesh pak, që tu, jene to e po e shqipe që tu, ku po shkru në 12:28 ora. Mos do me thonë këtë që unë e kumë pas pjanis në 12 e gjynë se kjo mos është nga të ruë. Mos po do me thonë 2 minuta ma iret kjo orë. Okej, si do që e shqipe më tha je vënu. Kështu që unë tash mëj mi thonë më falë, ose mëj mi adhon një arsye. Tash nuk e di shqipe që farë mundet më konë arsyja mëj mi thonë për shemull që ka pos komunikacion ose ka pos një aksident. Kështu që shqipe pitha më falë. I'm sorry, it won't happen again. How useless. You will never be as good as me. I tha shqipe më falë, kur s'ko me ndodhë mu. A i tha, sa keq po tha, ti kur s'un ke mu bon si une. Shefi po më thët mu. Ta shune shqipe mu i mi thonë, po, on shte vërtit shef, ti je shef, adin. Ose mu i me bon luft. Dhe me thonë, mja këthuj me t'keq, mi thonë, pse ku shqie ti mërë, adin edhe une mu i mu bon shefic. Kështu që shqipe zban mu shtuj me shef. Sa je në në komondën e ti, kështu që po pranej, po bona e mirë. Yes, boss, you're right. No, okay. Okay, go to your desk and start working. Now. Shko te tavolina jote edhe shko puna, po thot. Okay, që tu në pos kam. Okay, po bën një telefonat. Këtu do me thonë shipe në varët se... A jam i mirë, a i ketë. Shku që shipe ta hape që telefonat. Give me some coffee ASAP. Oh my god, që farë shipe i lotë. Shefi më thiri tha ma shpejt në bjerë kafe, po thot. Okej, duhet mja dhonë. Vesh pak, qëfar shefi o burë? Më ka thirë në telefon e cë bima kafen. Më thashtë se po më thirë në kush për punë. Okej, tja jap kafen. Oh! Oh, ja Diego! Oh, ja Diego! Okej, nuk e di shqipe qëfar loja shkja, po që shpo shjet janë të nëzë senet. Okej, shqipe shqipe ja kom Diego pantohet. Ja kom Diego shqipe gjinësat e po më thot mu këtu. Mja pastru gjinset ose mja pru dhe gjinset reja atin pantol. Shtu që shqipe, që ti shpë këshirë. Tja bi shqipe disa pantolla të reja, nuk pja pastruj, se s'kam nevoj mja pastru saj qeni fshin vetë, se është tamani ja ka dhonë zoti dy durë, kështu që tja japë të pantolla të reja. Dhe me thonë, që ka po ecë për toka aja si qenë mërë? O, pantolla të femnave jenë këta, oj budalicë. Okej, dhe me thonë shqipe, jenë bon ma shumë angel, jenë to e po, dhe me thonë jenë bon femën shumë e mirë, adin angel, e but. A pet një telefonat? Buy my wife some clothes for our anniversary. A pet më thirë shefi, tha që shka blia gruës te me tha disa roba për... Vetëm pak, a bën me ditë a burë qëfar shepi, më falni, ju që kini shefa. Qëfar shepi i muti, da unë kjo. O burë, po më thimë telefon shka plia grus teme, po thët, do rruba. Po pëse s'dela ja vet aja fisnike, okej. Grus, këti në shqipe mja ble që të fustonin e kaft, apo që... Qa unë kjo, o burë, si këptaj fërton e këto që avi ishin mirë, po... Moj me thonë që kjo shqipe i kaft janë shma i mirë, sepse kjo janë shumë i shkurt. Sho që alla ma i bukur kuka. Shta bëma. You look so hot! Po doko shumë e mirë, po thot. Që kje kuka gruja këtia?
Oh my god, ok, let's go. Ok, tash, dita e tret në punë, shipe. I në to e pon, shipe, kje loja është zhdo dit, une dhe me thonë punaj, adin. Edhe zhdo dit ndodh diçka interesant. Kështu që, tash dita e tret, shipe, shefi mu ka afru edhe për më kjur mu të punu. Ok. Drive me home. A mund është me më qunë shpi me kjerë, po thot. Po mëre, vesh pak, une duhet me vozita? Ok. Aha, ok, ah, ok, tash... Tash e po është. E tash ka mu këthy? Oh! Okej, okay, jem bon, i kum grojt shumë keq kjarë, qipe. Drive slow, I had too many drinks. Gvozit ka dal, po thot sepse kum pi shumë. Bona disa gabime, qipe, që aty që i rru ka ta senat. Pi thëm, qipe, okej, okay, kom më mënu me vozit ma mirë. I'll try to. Oh, shef! Oh, shefi! Oh, mu ka pështet për trupi! Oh, shefe, nonën ta kojshë! Fërë për dollë! Që ndodhë, shipe? Shefi u pështet kështu të une, aden? Une të vuzit, aje nërmalti. Valla bë, shipe, vetëm që jem një njeri mirë. E, pëthiri ambulonsën, se për që si shefi pasha zotin që po pi alkëll kjo, që paska pi shumë, vesh kisha ik një shpia e kisha alon kjo që aty menejnë. Po ma zi jem vojze mirë, pëthiri ambulonsën. Alo, alo, ambulanca, që erdhë? O, shkaj shefi. Okej, okay, shipe tash më duket jam... Shpak, qërë ma kja femna që po bënë kësi tentenen në punë? Kësi që bënëshin grotë ma herët? Qësh ma i tënë kja vajzeri me bënë kësi? Dikush për në thyrë në telefon? Që këto shefi, apet? I need a massage. Po thot po më vynë masaj. Qënë të bënë mërë? Qyre! Qyre qysh për prik shefin! No! Oh my god! E prik ka shefin! No! What the? Oh my god! Qysh mi apo shefit masajin? Oh, shef! A u lodhe qa bone? A u mirë masaja? What the? Nuk e di shipe qa o të ndodhë, për shefi ku ka shef mat lëth në botë s'ka. Më ka që dikush mesaj në telefon. A pet shefi, kush ka mu kon tjetër? Okej. Okay. I posna shipe, këtu e posna mesajët, këtu e posna për takim, dating. Këtu për me full me kamerë, e-mailat, lojnat edhe kamera. Kush më ka shkrujt mesaj? Prank dead. Po më thët me i bo bës një prank, shipe. Okej, okay, pa bën shipe bo bës një prank, pi thëm bo bës hej më ndihmo. Po më thët bo ba qka po dënë, po thët. Okej, okay, t'ja vëj shipe babës një prank, pra, ti thëm ku mbo aksident. A din prank? Ose mu i mi thonë më kanë qitë pipunës. Vesh pak, për qa nervëzohet baba më shumë, që ose une jam vojzë. Edhe i thëm, hej bab, më kanë qitë pipunës, nuk është prank, sa i thëtë, okej, okay, thëtë, son sen nesër, janë nesër është punës t'i tërkun. Pi thëm aksident, shipe, më është ma keqë, po me nëj prank ma i mirë. What, që ndodhi po thëtë? Pi thëm ka rok një kengurë. Pi thëm shipe, muj mi thonë e kum prish kerrin tënë, ose muj mi thonë e kum thuj thonin. Oh my god. Femna shipe e kanë picked up mi thuj këta thejt që i lynë. Po qapi hamër e babës aj... Qapi anin babës për thejt, abon me ditë. Që kjo opcioni është katastrofë. Muj mi thonë shipe ma mirë e kum prish kerrin tënë. Ta shem qa po thot, what? No! A tash po thot e prisha? Muj mi thon shipe që, okej, okay, bona prank, edhe muj mi thon kështu bajgore. Pi tham shipe prank të bona. Shqyr që s'm tha boba ku t'vi shpi sa kic. Okej, okay. 100 euro i fitua, që ja bona prank bobës. Dhe me thon, okej, okay, apet tash që ku t'on thira, apet shefi telefon ku thotes për du masash gishtat e konves me mi bon qyte. I forgot some stuff at home. Get it for me. Ku marru disa gjona në shpiteme, a munësh me shku mi marrë, po thot. Dhe me thonë shpin e shefit jam, po më thot me i marrë shipe qelsat, telefonin, atletat edhe laptopin. Oke, okay, që qelsat ku janë? Që laptopi? Që telefoni? Ajo, kisku ka telefon? Që telefoni këtu? E adhe që këta atletat. Oke, okay, ma paskallon shipe një zorf në tavolin. Sekret, top sekret. Qo është kje zarfa? Hape po thot? Okej. Okay. Ha! Plani sekret!
Po thot vjedhja parat kompanis, blije një kjerë qëtrajnë Blame pa for loss. Shikon e shipe që akum gjithë të kjo zorfa. Ku ka shipe ploni i ati shifi tem. Ploni A po thot i vjedhish parat e kompanis. Ploni B po thot e blejsh një kjerë lux. Kësi super makin. Ploni C po thot e ngucish këtë femnën, dhe me thonë une. Me ngucë në atë aspektin që mi thonë që ti ke vjallë parët. Ploni këti shipe koka që mu me më thonë ti ke vjallë parët e kompanisë. Boss wants to get me fired, what to do? A pëshe, po thot bossi, po thot shefi, po ka qef që me më qitë pej punës mu. A din, kinë se me më thonë që unë i kom vjallë parët, qka me bon, po thot. Muj mu hakmer, ose muj me tejhim dawin i bjerë me më poshtë. Kështu që shipe pëm poshtë i bosin, okej? Okay? Oh, bona dreq. Unë po thot ko me qitë bosin pi punës. Valla, probleme qitë bosin pi punës, po ta shem qysh mojna me qitë. Aaa, që ta ku kanë story të kësaj lojë ose shipe. Shikane. Story par ku ka me qitë shefin pi punës. Story dytë ku ka që përgjen shem një partner në dashni. E treta ku ka... Për që të plakën me i bon t'i shka, edhe 4 ta koka për mu bon unë e buse, unë e shefic mu bon. Okej, okay, na shepe peluj në atë parën, me qitë shefin pi punës, në qofë se ju pëlqen kjo loj, mujna me vazhdu edhe këto. Êshtë pak, qenë t'u bon a jem t'u fjeta? Okej, okay, dikush për më thira pen telefon. Come to my office right now. Ajde në zyre, po thot ma shpejt, shefi. Vështë pak, qa e të bomër pa... Vështë pak, qa e o... Pa më thatë ku i kam pantolat e mija. Jo, vetëm pak. Unë e mu i mi thonë këti ku i ki pantolat, ose mu i mi thonë qëfar surprizë është kja. Qa po ndodhë këtu? Mu i mi thonë shipe ku i ki pantolat, o pse nuk e kanë bom opcionin në fund? OMG, where are your pants? O qërë. Qështu është mirë mjabon këti? OMG, where are your pants? Kuj... I need your help! Duhet ndihma jote, po thot, vesh pak. Qakon komër? Okej, okay, po më thot ndihma mu. Po s'ka te koma dishka si t'kuqe. Mas u ka lëndu. Po më thot minimu ati, ose me ikpi këtu. Unë e jam vet djall, po... Oh my god, vesh pak. Nuk e di... Ku mujnë me shku senet? Okej, okay, help him. Minimu. Aaaa, e po s'ka vro komën mëre, pse mëre mu po më shkajnë menja vesh e fliqë, shqipe menja shqiptarit vesh fliqët. Duhet pak me këqyr t'jashtë e qa bëjnë edhe na, okej. Okay. Dhe me thonë shqipe koma, e po s'ka vro komën, e po më thotë mu mja vendus do akull në komë. Okej. Okay. A bën me dito shef, qështë e ke asi komën u burë, kushtë ka ku e rëzu kështë, që mërë qëfar kunder po s'ka, 8 meter kunder e. Da me thonë shipe 250 tiri, i kena bon shipe 1850 tiri i kena bon. Ta shipe është dita e 8 në pun. Shefi ko ka nervëz me mu. Big boss is coming for inspection. Ha! Be on your best behavior. Po thot është të ardhë bus i madhë, po thot të na këtu. Për me bon inspeksioni, adin? O, inspeksioni është i keqë. Okej, okay, kjo vajza po thot duhet mja bon një prank. Oh my god, po don mi bo prank shipe inspekcionit kjo vajza. Ose ati shifit, po më thot mja gjyt një livore të banonës në tokë ose një litar. O i budalica, di që e të bunti. Mose po të athirë policin se këtu s'kot bëj me shef. Pja qës shipe një livore të banonës. Qish me edhe inspekcioni po kesh? Qa po kesh ish mërti me ata mosteqë, o qyrë. O, po kesh inspekcioni. Oh my god. Këta shipe të kesh qesin pi punës. Okej, okay, drop him on the floor. Qka mi vendos po thot këti në tuk? Një raket apo një qelës? Kësi? Êshtë pak raket, qfar raket mërë? Ati a qesim raketën? Qfar... O, oh, oj budalic, jo, oj budalic! Ja kajti i në në shefit, shkaj në havo! Qik inspekcioni shqipe vesh për kish, ka?
Ku ka mirë, edhe këti mja bo një prank edhe nuk kish mu asky. Okej, okay, po a desk, po mu isha me bo upgrade shqipe këtë zyrën teme. Besej se që ky veni që tu është i jemi, e une tash mu i me rrit venin teme, bo mat mal pak, pse jo? Okej, okay, po mu isha me bo upgrade, herën e por shqipe po ma boj ka free. Edhe mdoko që po ma boj ka upgrade me ngjyrë, pink, të femnave. Oh, yes! Shikane sa fort ma ka boj shqipe. Bash ngjyra e femrave, shumë fort. Okej. Okay. Mu i me këshyr pak. Po mu isha shqipe me këshyr këtë vendin, këtë zyrën teme, shikane sa fort. Do me thonë shqipe që tu këja mëne, është zyrja jeme. Që tu shqipe është recepcioni, këto është zyrja e busit. Që ati është ku bëjnë takime, edhe këtu është për spërt me bo. Vesh pak, a më ju në të se cili vend, po mu isha me bo upgrade. Do me thonë shqipe që tu, po mu isha me bo upgrade, këto me bo të bilardit. Por momentin është ping pong, unë mu i me bo bilard, do din. Pastaj, po mu isha edhe që të murin, me bo upgrade, po mu isha me vendus që tonë, okej. Okay. Pianisi shqipe ditës rejnë pun, dita nëndë. Meeting at the conference room in 2 minutes. Kena mu taku bodhe të dhoma e rëfimit. Që kuj kam këta biskotat, po mu isha me hongër biskota, ama nuk bën me mpo shefi të hongër. Zdojt me mpo shefi të hongër biskota, shipe. Oh my god, okej. Okej. Oh, këtë mpo për pak. E të mpaka, bën me dit pëse zbën me hongër biskota. Okej, okay, kjo shipe është qështje serioze. Këtu jena të mësu për qysh me bon biznis ma të malë, qysh me arrit biznisin. Okej, okay. I hongër shipe këtë biskotat. E la shefin pas një hiq. Dita e 11 në punë, shipe. A pet një mesaj. Send underwear to girlfriend and secret files to accountant. What the fuck? Vetëm pak, swipe to play sticker. A, po më thot, mi dërgu, shipe. Mi dërgu gru sti diçka në shpi edhe diçka për kompanin. Ky burë, shipe, më tha mu, mi a që gruës këti një për brek. Sorry. Qështu po thot? E po thot, diçka për kompanin me i qu letrë dokumente. E unë e shipe për mja po shirën shefit, duhet që ta brekët mja qu kompanis. E që ta letrët grus këti, mja përzi. Për mi bon prank, shu që pja qes shipe qështë. E këton pja bon accounting. Tash, unë e ja, që, kjo po thot, okej, okay, po thot kjo postieri. Shune shipe që i kum qu ati burit posh, brekët ja kum qu e. Ja kum qu shqipa ti njeri që jenë të bon biznis, ja kum qu breka, da i burrej të i shqyru, oh my god, what the hell, qa janë këta sena kështu, qa janë këta sena, a i gare po lujnë ata me mua, nërmal që lujnë a i gare me ty, unë e kom më bon shefica këtu, unë e kom më bon shefica shqipe këtu edhe ket, kom i qit pi punës, ose qit njeri në moj shqipe, e shtim punëtor mi lot, vecija, e, a mund është me mojt po thot sekretin, po më thot, on shtes të i personalitetit, a mund është me mojt një sekret. Po. A i ki po thot dhomën tone të paregullume. Kur pi thom, së është të paregullume, su në jem një tip që e regulloj dhomën teme. Nëjse. Qa kishe e pos shef me bon, po thot ma shumë. Me këshur një filma me ledzu liber. Valla librat s'ma kanë dasht fërt. A i po menej, librat janë që njëri mësën pi librave, po... Kum ledzu libra mirë, po apet filmi është diçka që të sënë, kështu që movie. Oke, okay, të vrapojna pak ma shpejt, tullna këtu, edhe të enismi ditën e 12, shipe. Apet një mesaj, ajde të ashe, kush përna... Ajde, kushon mesaj? Mami! Why did you not come for family event yesterday? Mami, shipe, më ka thonë, pse s'ke orë, po thët, mledhje familjare dje. Po thot gjenje një arsye. Muj mi thonë shqipe më kanë kidnapu piratët. E ujt edhe më kanë shtim me një shpel. Së këmë dit ka me dalë ose muj mi thonë qeni u konë së mund. Qeni e mu konë së mund. Okej. Nuk e di shqipe qëfar arsye. O është mi thonë piratët kanë kidnapu. A mo ti thonë qështu. Piratët po thot ta New Yorka. A din piratët shqipe rrinë në vene tjera. Sidomos në vend në qonët e Afrikës. I kje po thot qysh pirat New York. Unë e pitham po. Betuam që është e vërtit. Ose jo, pitham po. Vetëm sa i ka pityne. O, shëqyrë po thot.
Qërë e benon në asa shpit besan, okej, 100 euro i fitoha. Okej, dita e 12 në pun shipe. Dita e 12 në pun, edhe po më thyrën, apet. Mirë po shipe une, nuk po du kur gjo me vazhdo mu me këtë lojen, po po kam qef me ju pyt juve që shikar dhe juve kjo loj. Në qovë se shipe ju ka pëlqy që kjo loja dhe po kini qef me vazhdo, atë her ju lutëm kalzani në komente qëfar po dëni për kësoj lojes ma shumë. Edhe mos arën që është me moda me bo subscribe, mos arën i like, comment, edhe ju rujtë zotë, edhe është pasur i falem të shetë të qëtë mënet e një mirë pafshëm, të shimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Mirë pafshëm.